Damir Fazlić rikthehet për herë të dytë në Tiranë. Këtë radhë vizita e tij me vullnetin e lirë të tij ai është paraqitur në prokurorinë e Tiranës rreth mbasdites dhe për orë të tëra ai ka dhënë shpjegime përpara prokurorëve të çështjes së cilët kanë nisur një hetim penal prekohësh ndaj tij, nisur nga disa shkrime në gazeta për akuzën e pastrimit të parave. Megjithatë, vizita e Damir Fazlić dhe paraqitja e tij në prokurori është mbajtur sekret, qoftë nga avokatët, qoftë nga prokurorët. Për më shumë se 2 orë, nga ora 16 deri në orën 18:30 të SH-s, Damir Fazlić, jetuar nga Prokuroria Shqiptare, ka qëndruar brenda Prokurorisë së Tiranës, ku ka dhënë deklarimet e nevojshme. Pas seancës së pyetjeve, Fazlić ka dalë nga godina, pothuajse i qetë, madje i qeshur, i gatshëm për të dhënë një deklaratë për mediat, pa i drejtuar asnjë pyetje. Okay, just a very short statement. E kam thënë që në fillim do të respektoj çdo institucion të Republikës së Shqipërisë dhe prokurorinë e përgjithshme, e cila më ka kërkuar nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë të vi dhe të jap një intervistë. E kam dhënë dhe tashmë faleminderit shumë. S'kam asnjë koment për të bërë. Dy avokatët ligjor, Genz Gjykutaj dhe Ibrahim Laj, të cilët e kanë shoqëruar Fazlić gjatë gjithë seancës së pyetjeve, thanë se klientit të tij nga ana e prokurorëve nuk i është komunikuar asnjë akuzë konkrete. Ata thanë se kjo është era e parë dhe e fundit që Damir Fazlić dëshmon në prokurori për këtë çështje, dhe pse për prokurorët shkak për rithirje do të përbënte vetëm në rast të mbledhjes së provave të reja. Prokuroria e përgjithshme urdhëroi nisjen kryesisht të hetimit për biznesmenin Damir Fazlić, duke u nisur nga disa shkrime gazetash që flisnin për pastrim parash nga ana e Damir Fazlić në Shqipëri.